Ministri i Brendshëm Bajram Rexhepi kërkon që misioni EULEX të tërhiqet nga veriu i Kosovës. Deklarata vjen pas njoftimit të misionit të Bashkimit Evropian që shpalli veriun e vendit si zonë të rrezikshme për shkak të ndryshimit të situatës së sigurisë. Një ditë më parë EULEX me anë të një vendimi i dërguar pjesëtarëve të këtij misioni kërkoi që ata të kenë kujdes në komunat veriore të Kosovës. Sipas dokumentit, misioni Evropian dëshirojnë që policët e tij t'i mbajnë në kontroll dhe të dinë çdo moment se në cilin vend ndodhen. Qëndrimi EULEX nuk i ka pëlqyer as pak ministrit Rexhepi, i cili ka kërkuar që misioni të tërhiqet nga veriu nëse nuk është në gjendje të veprojë. Gjendja në Mitrovicë ka ndryshuar dhe nëse EULEX-i nuk është në gjendje të veprojë atje, le të tërhiqet dhe për sigurinë do të kujdeset KFOR-i dhe policia e Kosovës, ka deklaruar Rexhepi. Por zëdhënësja EULEX Kristina Herodes ka deklaruar se ky vendim është marrë pas vlerësimit të fundit të situatës së sigurisë në atë pjesë. Të gjitha misionet ndërkombëtare kanë rregulla të sigurisë, të cilat vazhdimisht rishikohen në bazë të ndryshimit të situatës së sigurisë dhe u komunikohen të gjithë antarëve të misionit si çështje rutinë, ka deklaruar Herodes. EULEX-i vendosi rregulla të reja për antarët e tij në lidhje me qarkullimin në veri të lumit Tibër, si dhe në pikat kufitare G1 dhe G31. Sipas dokumentit, pjesëtarët e EULEX-it që udhëtojnë për në komunat veriore të Kosovës, Zubim Potok, Zveçan, Leposavić, Mitrovicë, Matan, Lumit Tibër, duhet të përmbahen rregullave që janë vënë në funksion nga ky mision. Që pas incidenteve në veri të Mitrovicës, 4 policë të EULEX-it dhe një pjesëtar i OSBE-s urrahën nga persona të panjohur.